Zona para gjykatës së komunës Hennepin është bërë skenë protestash që kanë vazhduar prej javësh, ndërkohë që brenda mureve të gjykatës prezantoheshin argumentet e dyja palëve në gjyqin kundër ish-policit Derek Chauvin. Mbrëmë kjo zonë u bë skenë festimesh pas deklarimit vendimit. Kënaqem që shoh komunitetin afrikano-amerikan të mbledhur sot, do doja që mbar komuniteti i zonës të kishte dalë për të festuar. It was the right verdict. It was on. Donim që ai të shpallej fajtor për të tria akuzat, ashtu doli. Të gjithë që kanë ardhur këtu kanë të njëjtat bindje, pavarësisht nga përvoja vetjake, nga përkatësia racore, të gjithë donin këtë vendim që dëgjuam. Presidenti Biden dhe nën presidentja Harris komentuan nga shtëpia e bardhë, duke e cilësuar vendimin një hap përpara dhe bën thirrje për ligje për reforma policore në kuadër të marshimit drejt drejtësisë në Amerikë. We have to listen. I can't breathe. I can't breathe. Duhet të dëgjojmë, nuk marr dot frymë, nuk marr dot frymë. Këto ishin fjalët e fundit të George Floydit. Nuk duhet lejojmë që këto fjalë të vdesin me të. Demonstruesit mbushën rrugët e Mineapolisit për të festuar vendimin e juris, por shumë prej tyre thanë se ka ende shumë punë përpara, përfshirë incidente si vrasja e Duante Wright në këtë qytet në një ballafaqim me policinë javën e kaluar. Dante Wright is next. Justice for Dante Wright. To be perfectly honest, it's only one. Po flas krejt hapur, kjo fitore ishte një rast i vetëm. Betejë nuk ka mbaruar. Ne po festojmë, por na presin punë të tjera si rasti i policës Kim Potter. Betejë duhet vazhdoj. I don't care who's found guilty. Nuk dua t'ja di kush shpallet fajtor. Vrasjet, gjakderdhja duhet të ndalen. Njerëzit duhen trajtuar si qytetarë të barabartë. Grupet për të drejtat e njeriut thonë se vendimi i dieshëm përfaqëson të parin rast kur një polic i bardhë shpallur fajtor për vdekjen e një afrikano-amerikani në Minnesota. Për momentin shumë njerëz shpresojnë se ky vendim është një pikë kthese për drejtësinë racore në Shtetet e Bashkuara.